13 subjekte që marrin inerte në lumin mat janë vënë në sekuestro preventive, pasi kanë rezultuar pa dokumentacion dhe pohetohen ndaj inspektorëve që nuk kanë kryer kontrollin. Në rastin e ndërtimeve në patok, hetimet kanë ardhur pas incidenteve pasi ishin dërguar në gjykat. Një i moshuar që po bënte shtesë në seancë gjyqësore, ai kishte deklaruar se ndërhyrja e tij ishte mjaft e vogël, krahasuar me atë që po ndodhte në zonën përreth tij. Për këtë arsye, prokuroria nisi hetime që kanë zgjatur rreth 6 muaj dhe pas verifikimeve ka rezultuar se nuk kishin leje e përpasoj. Një subjekt ka kaluar në sekuestro preventive dhe vijojnë hetimet. Ky objekt po ndërtohet në rrugën kryesore të patoku dhe e bën kret të ekspozueshëm për inspektorët që duhej të kishin ndërhyrë. Ky fakt ka bërë që të nisin hetime ndaj zyrtarëve të IVMT-s dhe IKMT-s për shpërdorim detyre, pasi nuk kanë kryer kontroll në territor ashtu siç është dhe veprimtaria e tyre, dhe aq më tepër që bëhej fjalë për një zonë të mbrojtur sipas prokurorisë, ata nuk kanë vepruar për përmbushje të ligjit. Një ditë më parë është vënë në pranga drejtori i Inspektoriatit Vendor të Mbrojtjes së Territorit të Kurbinit, Jetmir Muzhika, si dhe Flor Gjini, ish kryeinspektori i IKMT-s në Lezh, i cili aktualisht është drejtor poste. Ndërsa janë pezulluar të gjithë inspektorët në sajtë e hetimeve të nisura për ndërtimet pa leje në zonën e patokut.